Por si është situata në këto momente në Kapshticë, për të mësuar më shumë, kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Artin Halili. Artin, përshëndes, a ka radhë në këto momente dhe si po procedojnë palët? Përshëndetje, ka radhë, bile është shtuar radha më shumë krahasuar me mëngjesin, pra në orët e parë të ditës së sotme. Radha kilometrike të pakën ka shkuar, i ka kaluar 2 km, pasi ka pasur edhe të tjerë shtetasve që kanë ardhur për gjatë ditës së sotme. Me shënimin kryesor për të zënë radhën dhe për të mundur të kalojnë nga nesër, të paktën kur do të rihapet kufiri me Greqinë, i cili vazhdon të jetë mbyllur dhe në momentet që po flasim, për shkak se kuota për 300 personash u plotësua qyse gati gati në orën 9:10 të mëngjesit dhe fillimisht diku tek rreth 50 shtetas mbeten në sportelet shqiptare të bllokuar, ndërkohë që numri në orën vazhdim është shtuar edhe më tepër. Ka pasur disa prej tyre të cilët në fakt janë kthyer mbrapsht për në sfidat e tyre, sepse ju mbaronte testi Covidit me idenë që të rikthehen dhe për ta ribërë këtë test, ndërkohë që ka pasur edhe gata shtetas shumica e tyre, në fakt janë nga ata të cilëve testi Covidit ju mbaron ditën e nesër, në orët e para të paraditës. Si do të veprohet me këta qytetarë Artin? Këta qytetarë kanë vendosur që të qëndrojnë në radhë, duke mos humbur radhën, sepse në radhë do të lëviznin qoftë për të kthyer në ndonjë hotel në Korç apo do të ktheheshin në bilisë apo në drejtim të shtëpive të tyre. Radhën që ata kishin dhënë prej orëve të para të ditës sigurisht nuk do ta kishin më. Dhe pikërisht për këtë arsye ata kanë gjithë ditën që rinë aty sot në idenë që të jenë të parët që do të lëvizin nesër në mëngjes në drejtim të palës greke për të kaluar kufirin në krahun tjetër. Një pjesë e tyre sigurisht do ta kalojnë natën aty, shumica e tyre janë shtuar krahas automjeteve dhe autovetureve, janë shtuar dhe autobusët me pasagerë të linjave Shqipëri-Greqi, të cilët gjithashtu do të qëndrojnë aty deri në momentin e hapjes kufirit nesër në mëngjes në orën 6. Pak të deri në momentin që flasim, pala greke vazhdon të jetë e prerë me urdhrin e saj që nuk do të toleroj, ashtu siç ka bërë përpara 2-3 ditësh, që i toleroj disa shtetasve i kaloj, por nuk do të toleroj asnjë. Vetëm duke plotësuar numrin prej 300 persona që duhet kalojnë në çdo ditë dhe asnjë person më tepër. Kështu që shumica e këtyre shtetasve do ta kalojnë besoj sot natën në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Artin, ju ishit pranë qytetarëve dhe kur ndodhen ato pamje që i pam të transmetuara në televizionin ora, ka rrezik të përsëriten të njëjtat skena me atë që po shet paktën nga terreni? Qytetarët janë të irrituar, realisht janë të irrituar me atë se çfarë po ndodh, pasi ata kanë gjitha dokumentacionet e nevojshme. Një pjesë e madhe janë të irrituar edhe për vetë faktin që ju skadon testi i Covid dhe sigurisht duhet të ripaguajnë edhe një herë 100 euro të tjera për ta ribërë këtë test që të paraqiten dhe më pas sërish nuk e kanë të sigurt në rast se do ta gjejnë dot radhën për të kaluar apo jo. Policia shqiptare herë pas here mundohet t'i mbajë me informacion, por nuk ka se çfarë të bëjmë shumë të sakaj, sepse kemi të bëjmë me komunikim të instancave të larta në këtë rast dhe policia kufitare ka bërë punën e saj pak në këto momente që flasim, duke marrë çështën në drejtim kontakt me palën greke, por përgjigjja e tyre pas 4 orësh ka qenë e prerë që askush nuk do të kalojë. Besoj që sot do të jetë një natë e gjatë dhe besoj një natë e vështirë për shtetasin shqiptar, se që do të kalojë natën në kufi, me shpresën për të kaluar nesër në mëngjes, por në rast se radhët do të vazhdojnë të shtohen siç janë shtuar deri tani, ka rrezik që një pjesë tjetër e tyre më pas sërish të mbeten jashtë, pasi mund të plotësohet numri i 300 personave që është në total që do duhet të kalojnë nëpërmjet Kapshticës.